Art Motion i bashkangjitet kampanjes Rrin Shpej, duke dhuruar 3 muaj palas aplikacionin për të gjithë kosovarët. 220 kanale përfshir ato ekskluzive si Alsat M, Klan TV, Klan Plus, kanalet sportive, ndërkombëtare, turke dhe jo vetëm. Gjithashtu, funksionin VOD dhe Ketchup TV. Për të përfituar 3 muaj palas aplikacionin, klikoni këtu. Pasi të plotësoni të dhënat, ne u dërgojmë username dhe password në emailin tuaj. Pas shkarkimit të aplikacionit, vendosni të dhënat dhe argëtohuni me përmbajtjen e pazëvendësueshme televizive që Art Motion ju ofron. Aplikacionin mund të përdorni në pajisje Smart TV, laptop, tablet dhe telefon. Rrin shpejt në Art Motion. Art Motion, tjetër nivel.